Shqipëria është në kushtet e një grushti shteti, që prej momentit që Edi Rama dhe krimi organizuar kapën parlamentin dhe qeverin, dhe i kthyen ato nga instrumente të shërbimit ndaj qytetarëve, në instrumente ilegjitime të vjedhjes, të taksave, pronave të shqiptarëve, të sundimit anti-shtet dhe anti-ligj mbi shqiptarët, dhe të ortakrisë hapur me krimin që pastaj ka degeneruar në akte tilla të përsëritura, si vjedhja në Rinas që përbën mbi të gjitha një cënim të sigurisë kombëtare. Kjo nuk mund zgjidhet duke thelluar grushtin shtetit dhe duke pranuar dështimin e policisë përmes dislokimit forcave të armatosura. Kjo mund dhe do të zgjidhet vetëm me largimin e njeriut që e solli krimin në parlamentin qeveri dhe që do të largohet si parakusht për largimin e krimit nga qeveria dhe nga parlamenti.